Futbollisti kombëtar shqiptar Arber Hoxha ka kurorzuar dashurinë e tij duke i dhënë fund beqarisë menjëherë pas përfundimit të angazhimeve me ekipin kuqezi në ndeshjet e muajit qershor. Ceremonia martesore është shndërruar në një nga ngjarjet më të komentuara të ditëve të fundit në futbollin shqiptar, duke mbledhur së bashku emra të njohur të sportit dhe personalitete të rëndësishme të futbollit në vend. Festa organizuar nga çifti është karakterizuar nga një atmosferë ngrohtë dhe festive, ku nuk kanë munguar urimet, emocionet dhe momentet e veçanta mes familjarëve, miqve dhe kolegëve të futbollistit. Në mesin e të ftuarve janë parë disa prej figurave më të njohura të kombëtares shqiptare. Të pranishëm në këtë ditë të rëndësishme për Hoxhën kanë qenë edhe Elsa Idyrsaj dhe Melin Daku, të cilët ju bashkuan festimeve dhe ndan gëzimin me shokun e tyre të skuadrës. Po ashtu në ceremoni mori pjesë edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, së bashku me përfaqësues të tjerë të institucionit më të lartë të futbollit shqiptar. Prania e tyre i dha ceremonisë një rëndësi të veçantë, duke treguar edhe lidhjen e ngushtë që ekziston mes lojtarëve të kombëtares dhe drejtuesve të futbollit në vend. Atmosfera gjatë mbrëmjes ka qenë mjaft festive, muzika, vallëzimi dhe momente të shumta të gëzimit kanë shoqëruar të ftuarit gjatë gjithë ceremonisë. Futbollistët dhe miqtë e çiftit kanë festuar së bashku në një ambient të mbushur me emocione pozitive dhe urime për një jetë të lumtur për çiftin e sapo martuar. Për Arber Hoxhën, kjo ngjarje përfaqëson një nga momentet më të rëndësishme në jetën personale. Pas përfundimit të detyrimeve me kombëtaren shqiptare gjatë muajit qershor, ai vendosi të kurorëzojë lidhjen e tij duke hapur një kapitull të ri në jetën familjare. Dasma e futbollistit kuqezi ka tërhequr vëmendjen e tifozëve dhe sportdashësve, ndërsa fotografitë dhe momente nga ceremonia kanë qarkulluar gjerësisht në rrjetet sociale. Për shumë kënd, kjo festë është kthyer në një nga ngjarjet më të veçanta dhe më të komentuara të futbollit shqiptar në ditët e fundit.